problemi është se ajo shumë vite para meje dhe ka familje, është i martuar. Për burat e martum janë shumë atë mirë se këta beqart. Unë e dija këtë për zdoja të ndoha është sepse më pëlqente shumë. Tani më e dua si e qmendur, edhe ajmë do njëjtë. Tungë gjithve dua që dhunë të shprej historinë time këtu, sepse shoqët që të gjithë drejtohen këtë faqe për vrengat e tyre. Jam një vajzë 26 vjeqare punoj si menaxhere, kam një jetë shumë të mirë. Para 2 vite është takova një shoktimin që një gati që 10 vite, dhe me qenë se kishte kaluar kohë që nuk kishim parë më ftoj për një kafe. Por aj me vete kishte sjell edhe një shok. Unë kur e poshu nervozova sepse kishte sjell dikët pa një orë, por thash okej, hajde ulem dhe e pim kafe. E biseduam dhe shoku i tim ola një letër në dorë. Aty kishte shkruar numrin e shokut tim, por unë se dija. Nesër e telefonovam me mendimin se është shoku im për dulja ideale, dhe aty filluam biseduam dita ditës u afruam më shumë. E tani jemi të pandarë, por problemi është se ajo shumë vite para meje dhe ka familje, është i martuar. Por burat e martum janë shumë atë mirë se këta beqartë. Unë e dija këtë për zdoja të ndoha është sepse më pëlqente shumë. Tani më e dua si e qmendur, edhe ajmë do njëjtë. Jemi çdo kumë bashkë, e tani problemi është se mendoj ai ka familje. Ka fëmije mua më ikin vitet këtë. Edhe pse bëhem shumë keq kur mendoj ndarjen me të. Qaje më dhe më shpirti, kam një ofertë nga një djali nga Kumanova. Familja më thunjë së është djali mire jetë në Austri. Unë kam pasi figurë, po s'mun të gjykoj në pamjë, sepse Allah në ka kryuar gjithëve. A më heqme, heqme së s'më përshtatët, as pak me stilin tim. S'dua tjetëj me dikën që nuk e dua as pak. Të tjetër nane kam një shoqë në Itali. A jë më përpozon që të shkoj atje dhe të hapim një biznes sepse unë i flas 5 gjuhë të ndryshme. Familja s'më lënë të largohen, thujnë jo atje, sepse kanë frikë mos më ndodhë diçka e keqe. Nga ona tjetër, i dashuri më dhimbët në shpirt. Largimi nga ai keq do e përballoj, ndoshta do të përfundoj në spital. S'di çfarë të bëj, a të marr një biletë tikë nga të gjithë për një jetë më të mirë, larg nga vendlindja, apo të dëgjoj familjen ose të jemi të dashurin. Më japni një mendim, ju lutem, e di se jam gabim. Kam qenë me dikë me familja, më të gjithë duhet të kuptoni sepse doja. E dua dhe gjithmonë të ta dua dhe pse s'do jemi bashkë. Ju lutëm një këshill si t'ja bëj. Të iki tek shoqja të martuam apo të vazhdoj si t'jam. Jam në hall besoni. Po ju them sinqerisht, e dua një mendim nga ju.